إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونسح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام Të Tadashër, lëzër, muslimën, jemi duke përjetu ditë më të mira të këti muje këtë ditë gjumaje më brenda këti muje të shejtë Ramazanit, kur besimtarë dhe besimtarët mbledhin në vetën e tyre një muri adhurimësh, treguin nga dishmurin për të qenë mafër Zotit të tyre, dhe të regoj nga dishmërin që ata gjithë dhe ditë që vjen e re nga kjo muaj për ju përgjigjën ftesës e Zotit ja ju helledhina amenu kutiba alejku mësë jam o ju që kine besu është bë për juve agjirimi nuk ka dëshim se kjo muaj është i veçantë, është muaj i dalum dhe kjo shihet edhe manifestimi i ti fillimesh në zemrat e besimtarve e më pas kjo reflekton edhe në jetën e përdeqme. Nuk ka muaj që muslimanët gëzohën, nuk ka muaj që muslimanët përgaditën më shumë sësa këtë muaj. Dukë njëz nga ana shpirtror ato para përgaditit që i bëjnë, pastaj edhe ato fizike, materiale që i grumbullojnë ose përgaditën në gjithë sferë të jetës, vetëm e vetëm që të tregojnë shenja, të reflektojnë dhe të njapin sinjale se neve në prag të shtëpis në ka ardhë, ky muaj i shejt i Ramazanit muaj i kaqimadhë. E nësi për cjellë thotë se të këbrezat e ri, pra të musliman të hershëm, e nëzirnin zëqatin në muin Shaaban, pra para Ramazanit, vetëm e vetëm që të, aleton, të aletonin besimtarëve, vllazëve të tyre, që në muajin Ramazan ata mos preokupohen me sigurimin e idarës dhe furnizimeve tjera. Përmandon edhe në çfarë pikë kanë shku përgatitjet, e kanë dhënë zekatin një muaj, do thotë, kanë lënë muajin Shaban, vetëm që ai që e merr zekatin të ketë pra idarët mjaftueshme që të mos preokupohet shumë me idare gjatë Ramazanit. Edhe pse nuk ka dyshim se shpëblimi i nxjerrjes së është e tetë më i madh nëse njeriu e jep e jep do thot muajin Ramazan. Andaj siç ka thon edhe Zuhri se një të speçë e bën muslimani në Ramazan shpëblimi i tij është i një, thjesht me një mijë sevape dhe çdo sadaka që e jep në këtë muaj nuk ka dyshim se shumëfishimi i saj në këtë muaj është shumë i madh nëse e jep Ja, ti. Lëzër, nuk ka dushim se ky muaj gjdo herë reflekton dhe thotë të këne ose emësoni pre hoxalarve, që a për cilin hadithet e profetit Muhammed Alehi Sratu Selam, se ky muaj është muaj i shires, sepse të ki fundit gjithë atë aktivitet neve që e bami si besimtar, e bami për me më arrit e zotit, më e në Zotit, me arrit falin e ti. Dhe nuk ka dushim se kur njeriu e kërkon mëshirën dhe falen e Zotit, kjo reflekton patjetër edhe në jetën e përditshme, në atë në atë lidhje ose në komunikimin ndër njerëzor, kur niveli pra lidhja, komunikimi tok njeriu dhe Zot është në këtë nivel, pra kërkon mëshirën nga Zoti, kërkon falen e Zotit, kjo reflekton pastaj edhe në mes mes njeve dhe thot, dhe duhet të jetë të tjil spaku që ne të jemi me zveti, zveti më të mëshirëshëm të jemi me zveti më të gatshëm për të për t'ia ja njëri tjetrit ato gabime që i bëmë do thotë në soaza e të çënë do thotë si krijes njerëzore që bojmë që bojm gabim. Andaj agjërimi do thotë ajo që fshihet brenda ose një sekret i madh që është e, një sekret mund ta quajmë shëshëror social është pikërisht nga dishmëria e besimtarit dhe thëtë për mindi mu vladë vetë, mu ja shtri dorën këtë muaj, dhe thë me plët bindje që e, në botën shëqërit ku jetojnë muslimanët, e, janë model dhe nuk mundet me na kalu asko shneve, edhe nëse organizon do thot mirë do një aksion ose kampanj e ndo një shtetit te të fëtëqishum nuk mundët mja kalu do thot muslimanëve në gadishmërin e tyre dhe solidaritetin e tyre që janë të gatshëm për mindimu një një tjetër këtë muaj qoftë të këne si popull por edhe të kë popull tjerë që qëri tjera ku jetojnë musliman andaj do thot që disa vite është bëdë dhe të tradit në Kosovë dhe njëhet si një aksion humanitar, kampanja Sofra Ramazanit, të cilën organizon Bashkia Islame Kosovës. Bashkia Islame Kosovës shpia juve, është ajo që organizon jetën, jetën fetare, dhe thëtë mbrenda Republikës Kosovë, institucion dhe thëtë legjitim. Andaj, mendimin e juve vetëm vitin e kalumë, dhe thëtë, ju e një pjesë të kësaj që disa vite, dhe thëtë, kërë të thëmë, ju një pjesë, sepse nga kjo hudbe është bërthirje që ta andimoni dhe thëtë këtë sofer. Bëtë pytje për pak ushqimore. Vetëm vitin e kalumë dhe thëtë, i ndonë dhe thëtë, mbrenda Kosovës, i ndonë dhe thëtë në bitrëll të 5.000 pako do thot dimë ushqimore që është shku do thot prej juve do thot prej juve tek jo në kuptimin e asaj do thot brenda kësaj shoqërie andaj do thot nuk ka dyshim se edhe në këtë vet do thot kjo është ende e shtruar për më botë gjithë zbashko, për më mushë këtë sofer, e për mja atyre njëzve që kanë, që kanë nevoj. Dëku njëzë nga parimi e, fetar, kuranor, i në malë mu ikhve, sepse muslimanët janë më të vërtet lëzër. Dëku njëzë nga hadithi i profetit Muhammed sallallahu aleyhi sallam, muslimani është vlau i muslimanit. Pastaj edhe shumë hadithe të tjera nuk ka besu askush për juve, nuk ka arrin plotësin min e besimit të tij, përderisa nuk ja dëm vllau të vet atë që e dën për vete. Muslimanët e parë thonin se nuk i kam thon dikujt që du për hir të Zotit e më pas ti ja ndaloj diçka që më ka kërku prej kësaj dunjaje. Nuk i kam thon dikujt du për hir të Zotit e më pas ti ja ndaloj kuptohet atë që ka mundësi të ndaloj diqka prej kësaj dunjaje. Pasaj profeti Muhammed sallallahu aleyhu sëllem për në thot me një hadith, po ju betohëm për të i gjëra, dhe po atë regujë thot një hadith andaj mbajen një mend, pasuria e robit e njëriu që jep nuk paksohet kur duke dhonë sadak, kur më sëtët që atë që e nxerë për pasurisë të onde dhe thot të ka paku në esencë, do thotë tu sepse ti vetë që ke deponu me një deponi do thotë që ajo është deponia e Zotit dhe të dhe e sigurt sepse asnjë dorë nuk ka mundësi të thotë me depërtu dhe me prek aty ku ke deponu se vapet e tua. Pastaj po na thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem pikërisht në Ramazan kush e ushqen një agjërus e ka shpërblimin sikur të ti, sikur të ti të agjërimit. Pra jep dikujt një iftar ti e merr shpërblimin e ati personi dhe thot që gjith a i merë pre agjirimet e ti kush e nje Allahun në dit me bëllak Allahu e nje atë në vështërsi andaj vlazër dhe thot edhe sëd ne dhe dhe gjithë bashko me e, kërkesin e muftiut Republikës Kosovës dhe kshili ton dhe thot në Gjilan do të mundohemi që spaku do të thotë të kontribuojmë për këtë sofër që është kampanja dhe pak ditë e hapur do thotë që t'i ndihmojmë atyre që ka nevojë e ju vë inshallah Zoti ju shpërblen e kjo sadak që e jepni sot për hir të Zotit e lutje që bëhet për atij që i shkon kjo pak o dhe që thotë Allahu ju shpërblef inshallah ju gjindë do ditën kur keni më shumë ti nevojë e bëhet sadaka jon që e japni çdo ditë që e japë me dhe të të bohët shkaktar, penges, që zoti me në rujtë pe qederëve. E nuk ka dyshim se sa her që ju e përbalën e me ndonjë një sprovë në jetë, dhe i shpëtën e dhe thotë asaj sprove, di nëse dhe shkën, një mini her në që shkuj me një herë në mendë se është një dorë e dhëndë. është një dorë e dhëndë, një sadak që ti e këllonë, dhe ajo është bo penges me të pengu, ose me pengu atë E, bela ose atë sprov që ka mujtë me të godit dhe thëtë edhe shumë, shumë e shumë më ma e madhe, por, sadakaja e pengan, sadakaja është një, është një mrekuli, është një gjatë dhe thëtë që bëndë dhe thëtë njëtën e njëriut spako i mjafton njëriut që a ditë që e jep, e jep e shtrinë dorën e ti që ofte vogël ose e e madhe nuk ka dyshim se si ky njeri ndin një knaçi të madhe në, brend, në brendin e tij, nini lumturi sepse a i sëd e ka bo një pun të mirë. Inshallah, Zotin Amësën, gjithëherë me bo pun të mira në Ramazan e jashtë Ramazan.